të duket nga pikpamja ushtarake konflikti dhe po themi niveli ku ka arritur ofensiva e Izraelit, deklaratat e presidentit Netanyahu që nuk do të mbetet askush, do të shfarosen të gjithë, fakti që është lajmëruar një ofensiv në të treja drejtimet, e cila me sa duket është e gjitha gati për të ndodhur, kundër përgjigjet nga Libani, do të thënë lajmet flasin për një konflikt i cili duhet parë mirë në të gjitha pikat, si një ushtarak, si e sheh, çfarë luftë është kjo? Kjo është luftë si të gjitha luftrat e tjera, por ka një diferencë në raport me luftat klasike në kuptimin që këtu nuk kemi dy shtete që ndeshen, po kemi një shtet dhe një aktor jo shtetror siç është Hamasi. Dhe pjesëmarrja në luftë e aktorëve jo shtetror gjithmonë ka futur risi të cilat e kanë prishur rregullat e luftës, rregullat e humanitetit, për shkak të faktit që ata nuk ndjekin asnjë nga këto rregulla, nuk mbajnë përgjegjësi për to. Kanë dhe disa karakteristika tjera, siç janë mungesa uniformës, mungesa e komandim kontrollit, e linjës vertikale që të komandohen të gjithë në një drejtim. Dhe ajo që është edhe më e rëndësishme dhe që për shkak të kësaj rritet dukshëm numri i viktimave është që aktorët jo shtetror, si në rastin konkret Hamasi apo dhe në raste të tjera, krijojnë probleme të zhdukjes së diferencës midis civilëve dhe ushtarakëve në luftë. Pra ata bëhen njësh me civilët. Këtë ka qenë konflikti i fundit që kemi parë në epokën moderne, le të themi. Po, edhe i ngjashëm me këtë konflikt në këtë këndvështrim. Përplasja e fundit është përplasja në veri të Kosovës. Trupat janë trupa jo të rregullta, nuk përfaqësojnë shtetin në dukje, pavarësisht se kanë mbështetjen e dukshme të Vučićit me. Po, shteti nuk i merr përsipër zyrtarisht, po, le të themi. Apo forcat Wagner në Ukrainë janë modele sjellje ku shtetet që rrinë pas tyre përdorin forca pa uniform, me një linjë komandimi fogi të padukshme, dhe që në fund të ditës nuk zbatojnë rregullat, bëhen njësh me civilët. Në fakt kjo tendencë është tendencë shumë e hershme, që është tendencë kontroversive në kuptimin, po them logjik, pasi është ajo tendenca e shteteve moderne për t'i bërë armët sa më inteligjente, dhe tendenca e këtyre fuqive, kryesisht aktorëve jo shtetror, për të përdorur njerëzit si armë. Modeli standard dhe klasik është ai 11 shtatorit, ku u përdorur njerëzit për të goditur kullat binjake, në këtë rast po veprohet në të njëjtën mënyrë nga Hamasi. Në fakt ushtria izraelite e ka deklaruar këtë gjë. Unë kam thënë edhe në një emision tjetër në studion tuaj që ajo është një nga ushtrit më të forta në botë. Qartë. Fakti që ushtria është e mbështetur nga shumica e shteteve perëndimore moderne, kryesisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tregon që ata janë konsoliduar në këtë betejë. Kjo është betejë, siç e ka thënë Klauzevici, është përplasje vullnetesh. Të dy palët kanë vullnetin që shkojnë në fund, për arsye se e vetmja gjë që për mua është alogjike është synimi strategjik i Hamasit, që është i paqartë, i padukshëm, e kanë ditur. A është pikë pyetja kryesore që në fillesat e sulmit? Kjo më çon mua për të si të paktën në gjykimin tim modest të mendoj që kanë qenë aktorë të tjerë pas tyre, interesat e cilëve po tentojnë të realizohen. Dhe më të dukshmit janë kush do kishte interes, Rusia, të trishte vëmendje nga Ukraina, Irani për të rritur kredencialet e veta dhe shumë aktorë të tjerë. Por kostu është e lartë mbi popullatën civile. Sigurisht. Ndërkohë që Izraeli është një nga shtetet më moderne dhe po vëre të paktën si ushtarak, vonimi në fillimin e ofensivës është një tregues që po tregohen të kujdesshëm që të mos ketë humbje në civil. Megjithatë, a është kaq e thjeshtë dhe a, domethënë, a duket qartazi me numrin e lartë të viktimave, por edhe me raportimet e ditës sotme që janë sulmuar pas ultimatumit civil në korridoret e lajmëruara nga Izraeli për të kaluar civilët në Palestinë, apo e ruan proporcionalitetin e ofensivës duke marrë parasysh kostot Izraeli dhe apo i ndryshon ofensiva Izraelit edhe politikat edhe artikulimin e niveleve të larta politike ndërkombëtare? Ofensiva në gjykimin tim është duke ecur nga pikpamja ushtarake sipas planifikimit. Humbjet në civil kanë bënë me faktin që është një masë shumë komplekse e transmetimit dhe analizimit të informacioneve. Bëhet fjalë për pjesëmarrje në betejë të paktën 300 e ca mijë trupave, që do të thotë në terma ushtarak rreth 60 batalione, është një numër shumë i madh njerëzish. Keni parasysh që midis tyre janë nga oficerët më të mirë trajnuar deri te djemtë të rinj që janë rezervistë që sa kanë vajtur. Ajo presioni psikologjik që e shprehu dhe gazetari juaj pak më parë është edhe mbi këta ushtarak të rinj, kështu që kostot që vinë në operacion vinë dhe për këtë shkak. Ndërkohë që sasia e madhe informacionit që merret nga terreni, nga satelitët për të analizuar se ku ndodhen në fakt këta njerëz që janë të infiltruar bashkë me popullatën e përdorin civilët si mburoja,
analizohet, kanalizohet në përgjitha këto kanale. Unë kam përshtypjen time, jo mbi bazë në informacione, po nga qashon, nga televizionet, që trupat speciale janë në teren dhe teorikisht dhe praktikisht ato janë. Pra në fakt Izraeli ka hyrë në Gaza. Në teren, kur duan në teren, në Gaza. Po. Ndërsa mësymja e këmsoris me tanke dhe me teknik tjetër luftarake është pastrimi komplet i teritorit, i cili natyrisht që do jetë i vështirë, sepse ata do vazhdojnë të përdorin njerëzit si mburoja, dhe nga ana tjetër vetë do të civilizohen, nuk do rrinë me uniform, përballë se është fuqi shumë e madhe. Përdorja e njerëzve si mburoja, a mund ta vendosë Izraeli në kushtet e shfarrosjes? Jo, jo, nuk e besoj këtë ajo shtetë dhe sot u bë. Sot ishin disa nga udhëheqësit botëror dhe Blinken i Brigitte Klerak dhe Lloyd dhe presidenti amerikan i bëjnë thirrje Izraelit. Po qëse e vini re nga deklarata, të gjitha thirrjet që bëjnë shtetet dhe organizatat ndërkombëtare NATO apo Bashkimi Evropian i drejtohen Izraelit, se ai ishi vetmi aktor shtetëror aty. Për këtë arsye në pikpamje të drejtës ndërkombëtare, i tër përgjegjësia apo e quaj për këtë masakër, në rast se do ta quanim të tillë, i shkon Hamasit, i cili në fakt nuk është aktor, nuk i drejtohet askurt atyre. Atyre i drejtohet në ndonjë rast vetëm ndonjë drejtues i forcave Hezbollah ose iranianët, po ndërkohë të tre organizatat e tjera i drejtojnë Izraelit sepse është i vetmi aktor që ndjek rregulla lufte. Natyrisht që betejë është shumë e ashpër, është për jetë vdekje. Unë nuk mendoj që Izraeli do ndalojë. Kjo është një betejë e nisur nga ata dhe u deklarua qartë as i dhe nga shefi shtabit i tyre që kanë hapur portat e ferit në kuptim figurativ. Këta do ta çojnë. Po jo dhe aq figurativ, po ti jesh në teren, besoj ato janë pamje tipike se si përshkruhet dhe paraftyrohet ferri. Edhe goditja e Tel Avivit me raketa sot me raketa 200 kilometrash që kapin mbi 200 kilometra dhe Ashkeloni dhe qyteteve të tjera është një lloj fundi i rezistencës së Hamasit.